Risia Albania, një projekt i financuar nga ambasada zviceriane, do të krijojë mundësi punësimi për 11.000 të rinj të moshës 15 deri 29 vjeç, duke hapur vende të reja pune. Projekti me vlerë 3.3 milion euro dhe që do të zgjas deri në vitin 2017, do të fokusohet në industrinë e agrobiznesit, turizmin dhe teknologjinë e informacionit ose fasonët. Se i trajnojmë të rinj se si do punojnë për dikë tjetër, po asnjëherë nuk i sfidojmë se si mund të punojnë për veten e tyre, si mund të krijojnë një biznes. Nuk kemi mjaftueshëm shkollat tona profesionale ose në shkollat e përgjithshme, mjaftueshëm klasa ose lëndë që mësojnë si mbahen llogaritë, si menaxhohet një kredi, si krijohet një plan biznesi. Edhe do t'ju inkurajoja që gjatë këtij projekti jo vetëm ndihmonin 11 të rinj që t'u gjenim një punë, po dhe t'i sfidonin pak se si puna që do gjenin në fakt mund të ishte puna që e kanë krijuar ata vetë. Për ambasadorin zvicerian Aleksandr Uitner, shteti që mbështet këtë projekt i ka të qarta piketat se ku do të fokusohen për të rritur punësimin e të rinjve. Projekti do të sjellë metodologji të re. Ai do të promovojë përdorimin e forcave të tregut në të mirë të rinjve dhe në sjelljes. Ne kemi gjetur se ekzistojnë mundësitë e punësimit, në qoftë se mund të përmirësojmë klimën e biznesit, të forcojmë shërbime dhe të prezantojmë aftësi të reja. Papunësia e të rinjve në vendin tonë është zyrtarisht 21.5%, por kjo shifër është shumë më e lartë në zonat rurale. Financimi zvicerian i Risia Albania synon të zbuzë pikërisht këtë shifër të madhe papunësie tek grup moshat më aktive për të përfshirë në tregun e punës.